Qytetarët Ferizajas gjatë vitit 2023 kanë shprehur shumë interesim për të akurorzuar dashurinë e tyre me martesë. Kësisoj janë shënuar mbi 1000 kurorzime vetëm në Ferizaj. Zyrtari i përgjegjës për këtë lëmi ka treguar se interesimi i madh për kurorzim ka ardhur si shkas i dëshirës për emigrim në vendet evropiane. Viti 2023 është për momentin mend, por nga numri i kërkesave po lidhen me kurorzim. Unë këtë vit kom pas 1130 kërkesa edhe kurorzime që janë kryer. Plus 230 kurora jashtë vendit që janë bërë, dhe më thonë që i kom registru në këto. E, arsyeja pse ka kërkesa kaqë mëdha është dalja e jashtë vendit. Çdo i ri që ka me bërë kërkesë ka kërku në fatin kur sa më shpejt. Se e kam terminin për me shku për konsulat për viza. Edhe o dasht pa tjetër me kry. Kështu që une pe vitit 1984 që përnoj 5-6 kërkesa janë bërë mërë në javës. Kurse sot mërë në ditës ka kërkesa për 178 kurora më kry. Një dukuri e shpesh që ka ndodhur deri para 2 vitesh në Kosovë ka qenë martesa me shtetas të huaj, e kjo kërkes si pas zyrtarit Osmani është zbehur dukshëm. Vërtet që më herët, deri para 2 vite ka pas kërkesa më shumë, po 2 vitet e fundit ka rënë më e. Do më thonë, mëna vitit i kom pas vetëm 3 kërkesa me shtetas të huaj që ka të pa. Dhe tash, pritit edhe një kërkes o bon nga pola, kështu që por në krasi me 3 vitet e fundit, ka rënë numri me shtetas të huaj me lidhje kurorë. Në këtë vit nuk kanë munguar as shkurorzimet, ndonë se nuk dihet sakt numri i tyre, atë sa nuk dihen as shkaqet.